vetëm për këtë punë bora, ne kemi si bon. Po, e marim telefonin për pyesim, si do të jetë nëse kam çfarë plan. Ti se di që ky që i këmbës majt, ajo tha nesër do jetë mirë. Po, jo, e kisha me krahun këtë. E kisha me krahun. Kyçin e dorës. Po, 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 po. Te unë njerëz i vin dezin qirinj. Ashtu ë, edhe ti Romina? Jo. Se më thanë që për fundjavë kishe shkuar te njeriu i mirë si bor. Jo me të drejtën, por për kohën e pyes. A, e pyes. T'lutem. Nuk kemi gjithë atje. Fjalën e parashikoj mirë. Sepse kështu funksionon. Duhet bësh mirë për njerëzit që ke rrethit të ngushtë, që të besojnë që ta hapin fjalën. Shpejt e shpejt. Që të vinë tjerët që s'më njohin. Dhe vinë me të njohur, vinë nga Rrosheni, nga Kurbini, nga... E kuptoj. E kuptoj. I drejtohemi prelatëve dhe klerikëve shqiptar, si kristian, si musliman, që të kemë parasysh që unë përballë kam një kuazi shente, kuazi, kuazi. Tani, shente ti e di që zakonisht nuk martohen. Oh! Por ti mund të jesh për jashtim, mund të jesh për jashtim. Ta thoja që gjithçka ka një herë të parë, mund të ndryshojmë rregullat e lojës. Ndryshoj Kim Kardashian rregullat e lojës në Met Gala, pse mos ti ndryshoj unë për sa i përket kësaj fushë. Po, pra, po. Mendo se si do të jetë parajsa e së ardhmes. Kim Kardashian, Sibora Bitri, ua, vash më Shkëndije zotri. Mulej, Mujaj, si e ka jo? Ja, Shkëndije mos unë nga tromë, Shkëndije, se është tjetër nivel tani. Po, tani. Shkëndija ju e dini që nga vajzë Kopertina, është bikini e tjere tjere, tani është një vajzë dhe mbuluar. E kemi patur? Po. Nëse e mbanë mëndë, sigurisht. Po, pa tjetër që e mbanë mëndë, unë edhe përmënda Shkëndijen, sepse është një polemik të hapur me një hoxh, i cili e shej gjithë defektin tek beqarët. Beqarët. Kush është beqarë, është problem. është i mallkuar. Kur? Po është më katari bia, apo? Nuk e di, ne të dy jemi të martuar. Nuk është të merremi me këto. Jo, po thoja, kur keni qenë ju në kohën tuaj, si ka qenë atëherë? Si ka qenë? Kanë kalu shumë vjetë, domethënë. Shumë vjetë, domethënë. Aq vjet sa që jam unë i martuar është Rama në pushtet, domethënë. Kanë kalu vjetë shumë, domethënë. Tani kush e mban mend, domethënë, kujtohet njëri, mos kujtohet. Atëherë, një zonjë çohet në orën 5 të mëngjesit. Mirë, normale është. Çohemi gjithë. Çfarë bën gjë e parë që çohesh? Sa çohesh nga gjumi? Po më pyet mua. Përveç pjesëve të do ta them, të filloj tani. Mos më shih fare. Ashtu nuk të pyet, do. A nuk bën ndonjëri në një punë shtëpie ndonjë gjë jo? Që në 5? Po. Po, të ka lënë mendja që në 5. E po sa më tepër vjetrohet, njeriu aq më tepër është i lidhur me pastërtinë. Ana fal se kisha parasysh moshën tonë kur folëm. Ke parasysh doktorin që do të pastroj partinë? Edhe kjo zonja është quar në 5 të mëngjesit dhe diçka do pastrojë, se ç'a do bëj? Parat. Shohim. Edhe ai ça gjumë që paska, nuk bën kështu, apo dëgjon pjesën ngrit nga vend. Kjo kanë qenë në 8 vjeçare dhe në gjimnaz. Më vishte mami çorapet derisa e shija veshën veten kur zgjohesha nga gjumi e veshur komplet, gati për shkollë thash mos kam fjetur kështu unë vëm vetë se kam kuptuar, po kam fjetur për të bërë gati për pse më shemë skepticizëm. Prindër dashur, të cilët jeni duke na ndjekur, Sibora dhe ai zotria që po flinte gjumë, mund të jenë fëmijët tuaj. Gjithçka mund të ndodhë, jetojmë në Shqipëri. Po, pra, po, pra, po. Si u shkoi fundjava, e qetë, besoj? Jo, të ty s'pas ka qenë e qetë. Po, ty Romina, si të shkoi? Pas, me ca udhëtime, jo, jo. Udhëtime? E, mirë, mirë. A, në durë. Në durës edhe ti si ishte bukra, nuk jam gopur me gjumë, se kam më shkuar. Edhe ti më shkuar. Jo, neve në tjerve nga kanë shkuar mirë, kemi, do më kemi kaluar. Pas të ti mos u qa se kemi parë që ke i gjezdisur edhe ti. Jo, jo, i fotot vjetra. Edhe ti. Edhe ti si blogger? Po, po. Ja, pra këshpje të. Se thash të bëja, dhe më, me gjithë ka pas një moment, dikush, këtë fundi avë që e ka pas kulmor. Kulmor, të ka ndodhë? Ka qenë, i arritin një kulminacion të jashtëzakonshëm, i tha gruaja eja se do të flasë. Mos, e dikush janë dy rastet më për burat plas pak të.
më rrahje zemre, takikardi ose gjasa për një infarkt të mundshëm. Një, kur thot gruaja duhet flasim, dhe dy, kur thot mekaniku, se që bëni zhurma e makina jote. Atëre, të dalim tek e para, tek e dyta. A ideali është akoma te faqe e murit? A ideali deri për vitri të vazhdoj të luaj dhomë, është sigurt. Megjithatë, ka qenë është vjesht, vazhdojnë të vinë emigrantët, ka festa, çdo fundjavë martohet një njeri i shtëpisë së Siborës, dihet kjo punë. Kemi fare fest mas. Po, prapë. Shyshyrë. Prandaj, ne i presim me shumë dëshirë, sidomos ata që na vinë nga jashtë, apo jo? Si gjithmonë. Sidomos kur vinë duar plot. Si erdhën ata tut? Valixhet. Ikën me minus andaj. Po mirë, normal, domethënë, patën Safiro në Shqipëri, ja të shohim se si i presim ne emigrantët kur kthehen atje. Jo, madje, kur isha një djalë e tezës, pa na epni një palatlet e borë në qëtiki, dhe në aeroport. Dhe u kthej me posta, vetëm një palatlet. Nese, kjo është nga dashuria që keni. Por e shapka, qatë keni, se verës, nuk ka problem. Jo, tani që shohë kryeministrin që vishet aq bukur, them, sa fis emigrantë shqiptarë. Ose kur lëviz me ato makina që i kishte bërë për shtypje e Sionës. E nuk e di që ai ka shumë emigrantë që kanë ardhur këtu dhe ja kanë marrë. Nejse. Me qira fjala tek qeveria, ju e vutë re që qeveria është e mbushur vetëm me zonja dhe zonjusha. Madje edhe ata pak burra që janë në qeveri kanë filluar të ngjajnë me zonja dhe zonjusha. Unë vetëm një herë ndi për pjesën e gatimit, lakrorit e kështu gjërash, apo? Jo, më falni. Kemi vendosur mos përmendim emrat. Po la gjë, më thashë emrin? Jo. Të lutem mos përmend emrat. Megjithatë, le të shohim një nga prezantimet më të jashtëzakonshme që është bërë pak vonë. Nga ora 1 natës? Jo, nuk ka rëndësi, ora ishte 2. Pavarësisht se tham 1. Po çu bë 1, çu bë 2. Jo, po mirë, ai mund të ketë ecur me orën anglisë, domethënë. Po. Aty normal, ka ca që ecin me orën e greqisë. Po pra. Me orën e Shqipërisë nuk ecën njerëj, po me tjerën ecën gjithë. Megjithatë le ta shohim këtë prezantim drithërus. Mendova se do kisha emocione tani që do flisnim, se është ora 1 e natës, po çuditërisht përgjësia që vjen me pozicionin krijon gjithmonë emocione, të paktën për mua. Prandaj ne, si qeveri, dhe ju, zotri që qeshni si parlament, kemi për detyrë të kërkojmë gjithmonë më shumë nga vetja, sot dhe për gjithmonë. Një proverb i vjetër anglez thotë që fëmijët duhet shihen, por jo të dëgjohen. Unë nuk jam dakord me këtë shprehje, edhe as kjo qeveri nuk është dakord me këtë shprehje. Në të njëjtën kohë, dua t'ju rikujtoj edhe një shprehje që e marr gjithmonë me vete. Trupi shëndosh, mendja e shëndosh në trup të shëndosh. Prandaj, fuqizimi i sporteve kolektive në shkolla, riaktivizimi i kampionateve sportive, është një tjetër nismë që do të marrë vëmendjen tonë. Një rullë. 7. Profesor, po unë isha përgatitur. Ta vura 6. Mirëmëngjes, Bora. Po pse më burr? Mirëmëngjes, Bora. Mirëmëngjes, Bora. Normal, do më thënë, keni prezencë. Do prezentojme mbi emër. Jeni të prejnë. Duhet të shpikim një emër arti. Po shumë, unë Bora Gji. Një Bora Gji, o të ku. Jo, të që bëna ta, po shumë, GBMC, nga këto, Mali Gji, nuk e di, Bora Gji. E di ka gjithë të pjarë. Do më shkonë, të. Ore, me që kemi bërë dhe fëmijëve, qëfar duhet i bëhem dhe? Urdhëro? Duhet i shohim, duhet i dëgjojmë. Duhet i shohim. Ne, duhet i shohim. Duhet të zgjojmë në atë. Ajo shihet qartë. Shihet.
Është parë që në numrin shumës do të shihet. Ishte me sh si qabeja, e kuptova. Nëse tani prezantimi i qeverisë ka vazhduar akoma edhe më tepër, domethënë sepse ata shkuan në presidencë, domethënë u betuan. Të gjithë në këmb kanë shkuar në presidencë. Bën mend që presidenti u betuaj që nuk do të jepte mandat në tretë. Po. Ja dha. Ja dha. Unë pyeta në fakt atë që mbulon në Partinë Demokratike dhe më thaj që ikën, u dekretuan të gjithë. Dhe u çuditë thash si ka mundësi që opozita vazhdon. Ja, nice. E di burri yt që ti pyet ata që mbulojnë Partinë Demokratike? Tu në redaksin e ABC-s apo? Po. Jo, m'fal, se e thash edhe publikisht. Mirë the. Por ndërkohë ai për jo i dekretoi, por nuk i la të shkallët. Jo. Tha, edhe nga trotuari hikni. Po të ketë qenë kushit të vinin në këmbë? Edhe nga rruga, edhe nga rruga. Edhe ti atje. Dërsa pastaj ata shkuan në një palë shkallë të tjera dhe dolën të... Kjo është një qeveri, ashtu si në mandatin e dytë, që gjitha punët i bëjnë në këmbë. Po. O, si Kali, po, që flenë këmbë. Po, po. Oh. Këta jo vetëm flënë, po dhe punojnë në këmbë. Si Kali, pra. Më thënë, ka vide të më... Ka bërë përshtype që këta ecin, ecën udhejsi, po. Ka vinë nga mbrapa dhe i flasin udhejsi. Edhe aji kupton, po aji kupton vetëm në këmbë. Ullur nuk kupton. Në tjetë pa tjetë në këmbë. Edhe te kosherja, dje aji ishte në këmbë. Aji este, qikat nga mbrapa. Kthe aji... Me gjoksin për para. Po. Gjoks marinari, kuris fshatari, këmbë ciklisti, kokë balisti. Do thuaj një këmbë. Jo, me të vërtet ne kemi kryeministrin pak të moçëm, por edhe ai e ka kaluar këtë moment batutash, është pak më i rafinuar, nëse. Le të ndjekim një tjetër prezantim drithrues të qeverisë pa ciklist. Madje, njëra nga ministret, për të bërë atë rrugën aty, kishe marrë në një qese këpuc të tjera për të ecur në këmbë dhe këpuc të tjera për të ecur. Gjaja që më bëri përshtypje është pse zëvendës kryeministri nuk lëvizte me monopat. Pse me monopat? Po i përshtatej veshjes, edhe shpejtësisë me cilën ata po ecin. Megjithë kjo është qeveri që nuk ka kohë të riulur. Në këmbë pra e thamë mua bedin. Punojnë, ecin. Punojnë gjithë kohë. Dhe në qëfë se do që të punosh, duhet të ecësh. Apo që të... E kanë kushtet. Kërë bëm bledhja për etikën, i tha, nuk ka ministrë që nuk duhet të bëjë 10.000 hapa në ditë. I mbante edhe atë orën që mbajtë e dora për të matur rahjet, hapat. Edhe ka, sidomos, këto zonja dhe zonjushet e reja, 12.000, 13.000, po ecin mirë shumë. U, e pas kanë egzagjeruar. Po. Që shky hap galopant. Shky që hoqen milve nga qeveria. Atër, ne do të kemi pastaj titut kërësor të gazeta. Do të japësh? Po. Do të kemi dhe një edicion lajmesh nga Sibora Bitri. Wow. Një edicion normal, mund të themi, ka fillu saga edicioneve normale, apo ende janë të jashtëzakonshme? Pata një kërkes nga një antare e redaksisë, e cila tha të lutëm mos e thuaj më të jashtëzakonshme. Unë detyrova të qërësurohëm. Dhe unë mbështes kërkesën e saj, sepse duke qënë se kë flesh po bëhet për ditë. Po pra. Që ki zakonshëm, ma nuk më fëvë. Jo, për lajmet janë të jashtëzakonshme. Lajmet po, se i kemi fresh gjithë ditë. Paraqitja është e jashtëzakonshme, sepse është Sibora Bitri. O, falim derit. Edicioni është i jashtëzakonshme. Pastaj, do të kemi në një lidhje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, doktor Arber Sheun, i cili është kërkus shkencor në Universitetin John Hopkins, i cili është edhe, po themi, epiqëndra e mendimit dhe këshillimit përsa i përket COVID-19. Pra, si që kemi ne qeverin, epiqëndrën dhe krye epidemiologun, ata kanë John Hopkins. Ke parasysh, në qofë se vendosë qeveria që këta minoritarët grek nuk duhet të kthehen për votime,
atje vendos John Hopkins që mos kthehen këta të Meksikës. Funksionojnë po njësoj. Po, po. Një italinë. John Hopkins, Robert Koch dhe qeveria. Dhe pastaj do të kemi një lidhje nga Kosova. Kosova, po. Nga Suareka me një avokat me Rufi Gashin, i cili do na tregoj për një çështje që është ngritur ditës së fundit në Suarek. Ngacmimi i një nxënëseje ndaj ish profesorit është kthyer në problem madje në një proces gjyqësor, pasi kjo përndjekje, le të themi, ka vjuar prej 4 vitesh dhe është kthyer në një shqetësim sa personal edhe familjar për profesorin. Do shpjegojmë sot se si ka ku e ka gjenezën gjithë kjo gjë dhe pse vazhdon ngulmimi i nxënëses për të ngacmuar profesorin. Ka dhe raste tjera. A, nuk e di edhe. Janë raste specifike, tha edhe avokati, kemi dëgjuar raste të kundërta, po këto janë të rralla. Pastaj, Romina, do të rregojmë tjetër histori, apo jo? Po, në fakt, është histori shumë e veçantë, bëhet fjalë për Lili Nazarov, është një ri nga Azerbajxhani dhe ka ardhur në Shqipëri, ka qëndruar për disa muaj, për momentin duhet jetë larguar, kam përshtypjen, por që është nisur djali i përket komunitetit LGBT dhe është nisur me një mision në përbot për të shpërndar mesazhin e tij pro komunitetit të tij. E gjithë gjeneza në fakt nisi kur prindrit e mohuan kur ai pranoi seksualitetin e tij. Flasim si për... Si e mohuan? E mohuan si djali. Si djali në tyre. Si djali në tyre dhe a i ndërmori misionin në përbot atër. Ndërto dhe Shqipëria ka bërë 2 grafiti pro komuniteti LGBT. Se si është pritur në fakt nga opinioni publik në Tiran, do të ashojnë pak më vonë. Dhe më tej pasaj do të kemi po nga Altina Saliun, që është nxënëse, po kjo është shumë e dalluar, si nxënëse. Një nga më të dalluarat, sepse ka dale para në 125 shtete. Në geografi. Në geografis, po. Ka shkëlqyer në gjeografi. Kjo di gjithçka nga gjeografia. Po, ajo është testuar nga mjeshtra të fushës, po dhe ne do i bëjmë një test. Sa të paparte që marrë vesh nga gjeografia për çdo gjë janë... Jo, unë nuk e di për ty, po unë me sipon kemi 6 muaj të dy që mundohemi të gjejmë ku është Bullgaria. Unë adhuroj gjeografinë, madje me një mikun tim bënim edhe një infart testimi me njëri tjetrin se kush kishte një ullim më tepër në gjeografi dhe unë kuptova që jo vetëm që nuk di asgjë, po kuptova dhe që pasioni nuk ka lidhje me atë që ti di. Mjafton edhe ta duash, po nuk di gjë fare. A kuptova. Domethënë është dashuri e verë. Mos e zgjat. Të nuk mjafton me kaq sa thash. Ndaj. A, më në fund, pastaj, do të në kthehet sot, po përpara se të në kthehet doktor Esha, kemi... Jo, e kemi në fillim, doktor Esha. E kemi në fillim. Po, po, doktor Esha Albana Daka, mjeke nutricioniste. Do të flasim sot për regjimin ushqimor për diabetikët. E dim shumë një që diabetikët ka një regjim specifik, lidhe me ushqimet që duhet konsumojnë. Dhe... Doktor Esha do të na japi më tepër këshilla se çfarë është mirë për ta që të konsumojnë. Do të jetë gjithashtu shefe kuzhinës Donika Shahini. Bora Shahini e ke gjë? Jo, nuk e ke gjë. Është pyetje e parshme bëhet gjithmonë. Do flasim për receta, do bëjmë recetat për diabetikët, edhe kështu me radhë. Mirë, në rregull. Pra, do kemi shumë gjëra për t'ju treguar sot, por fillimisht s'kemi mbaruar. S'kemi, ka kemi akoma. M'fal. Ka mbaruar. Do të jetë në Skype. Se më bëlemsh. Nga Shkupi. Nga Maqedonia e Veriut, Makfire Shakiri, është shofere autobuzi dhe ka 28 vite që nget autobuzin dhe është shofere. 28 vite, për mos tënë që është femra e parë shqiptare që është shofere autobuzi? Jo, do të kjetë edhe tjera, për gjithësësi ka një karierë shumë gjatë. Shumë të gjatë dhe një histori sa të trisht, a që dhe frumzuese. Bukur. Do të na i tregoj të gjitha Makfirja. Pasaj do të flasim për biokozmetikën, gocat gratë të gjitha për para ekranet. Do flasim për aknet, si të përgatisim në shtëpi, kremra, vajra, diçka të përgatitur në shtëpi, që mund të gjejmë e përbërës. Të thjesht, të i vendosim në fytyra po në zona ku kemi akne, dhe hiqen për një heri, shërohen, zhduken, si me magji, o si me magji, do thosht e kapital ti, dhe ki... Atere, kapital ti është një këngëtarë kosovarë. E di, e di. A, okej, një. Kidën e njëf? E kam dëgjuar. Qëfar është kida? Gocë. E, ke kapim? Sepse kida me dy dë është qunë. Atere, letë kalujem të këtitujt kërësorët gazetët.